Unë po kënaqem vërtet shumë, megjithatë tani është një moment shumë emocionues për mua edhe shumë i veçantë, sepse kam një sfidë. Një sfidë me atë që sfidon çdo prezantuese çdo javë këtu në Fustanella Show. Dhori! Qatë kjo thejmë në ta shikini qefti bini bjerini Edhe ti të gjokë tu Mos ki me rak Se unë ty të kam shumë qefti nuk të sfidoj Ashtu, a? Noj E disa zire me grua nëmë për ty me Për mua? Po të beton E di pse? Edhe unë u abita si publiku Se kur del ti në televizor Unë i ngrezarin televizorit Asa i ngrije nervat E belë të malde të ashtu të vizor Eshtë Do me thënë situatë shumë e të shmendur, të unë të shikoj shumë, e ajo betë shumë e nërva. Po puna e shumë, jam e në qikë qefli e, ke parasyshe. Ashtu, a? E pra, është je qefli, dori. Po jo në mardhenje me ty, me jo, të unë e kam gruan, mashallah, 250 kile. Unë jam qefli, lësë në qikë loto. Sa i ke dhe në Milanin këtë javë me? Po jo, dori, jo, se nuk luaj, nuk luaj loto, unë nuk vëske dina. Gabim shumë të matheke. Ta di një ti qar adrenalin ka kumari, nuk dori një asë një dit palojtur, po nej se kja është tjetër tajmë, do me thënë. Moj, po për qar ke dalë sot këte me? Po unë kam ardhur në fakt për të prezentuar Fustanella Show për mbrëmjën e sot me. Ty bravo të qoftë, edhe duart rokitje ti meriton, po si ollë ke dalë për të prezentuar me? Ollë? Shumë ollëja. Po nuk kam ftohtë. Në, bravo, kur zëngrin, zëngrin, se shte thënë se ngri unë e duhet ngrin të tëra, po sëshkë. Ja, dhe Mariana me gjithë kësë bërthuër ka dalë. Ja. Po mbërtheju me Mariana, mbërtheju. Shlatë shme mbi pare. Po lëre Marianën njërë ma dharë pak mua se vetëm sot më ke. Qëllë na fosti me? Po unë Marianën këtu e kam javë për javë, ti njërë një javë, njërë shuqyrë qërë dhe. Ti qupë, jesi puna e autobuzit. I kënti, javës tjetër vjen avi porcelanita, ndo një Aurela Gaqa, ndo një Elifara, apo sashtë shumë. Noj, di gjati ka do kemi prezentu se javës tjetër në vetë. Po nuk e di odori se sështë e kompetencat e mija kjo gjë, nuk kam si ratëm. Pa mirë me, po nga që këshu si pam jë më duke shumë kompetenta, e tash më zdinje ndo një që ta të dalë më kush po me ta të ta të ta të e... Kush po më merë me? Po, vendos trukollërin. Qarla thostime? Po ku shëti me sa nga vjen Korentit, që më nga tronë mua me këto të shikot? Jo, dori, se nuk ka lidhje, nuk ka lidhje me Korentin. Ti është të tregon emrin ati që po të merë. Po unë ata që më marri nuk dua kur t'ja u shënoj në mratë. Do më lesh të ashtë të përgjigje me posje kallin. E mbylli. Po që i më mbanë me mua bejtë me? Biri me telefonin të në tashit se s'ka më fejtë, shënoj që këzë gjatë në dytë të të pëtë të të këta e shtupje shumë këtë. Po. Lere të po me mërë vejtë. E? Alo! Qërë po me thot me se se mërë vejtë? Thol me një. Alo? E pëtë si e i thoi qërë bëjtë, po të me të flasun. I ke blokuar makinën dikujtë? Në ma telefonit. E di që ta kam blokuar rrugës. Po unë ta kam blokuar ty, mua ma ka blokuar një BMW. Ta shi duhet të lëviz BMW-ja, pa të lëviz unë, pa të lëviz është ti. Po. Qarë më thot me? Alo? Po. Mirë. Po është shumë vonë. Duhet të ike se është shumë vonë. Edhe qarë se je vonë ti, na u be vonë në neve. E, unë jam në spektakl, këtu e nuk dale, aja, qatë do më bësha, aja. O, zonë. Si me? Pa, edhe njërë me. Bo, këta ku se mëre veshti, unë do të kem shumë të veshti. Ajte, futu këtu në Fustanella të tjap qelsat e dhe mërë lëviz dhe vejt pasaj. Hik, haj! Moj, Mariana! Apo të t'jap cilë sa ty me, do dalësht ta... Le që ku diti ta ngas... Do dalësht ti ta lëvizësht sa përperkën... Po, unë t'lëviz makinën tënde? Le që, qarë them unë, ku e nëzë përperka këta? Kjo është e gjatë sa që është intuita e shëndosh, nuk e merë branë. Si të... A me... Ti mu përgjishën telefona? Kjo t'di anglisht, me këta s'jaro. Si jeni, mirë. Hajde më rehek ma kjerën, zë ma ke bloku rrugën. Qarë po me thot me përkthej ma veq? Duhet a lëvizësh makinën, o dhori, ke blokuar rrugën. A, me ty thollu me, bravo. Ajo bëmëveja që ma ka zaj rrugën mua, lëvizi?
Po jo më reku e di unë e kush e ka të bëm vë edhe kush, kush leshin e ka? Zero, asnjë laf nuk e mora vesh. Çfarë thash? Hajde more, ekma more se ma ke bloku rrugën. Hajde se do na jam ti për vonë do na me shku. Hajde se s'kam kohë. Çfarë thot më? Duhet ikin në Kosovë, zonja, i ke bllokuar rrugën. Bravo, ik gjë një kush e ka BMW-n, të lëviz ai BMW-n, pastaj ai Mercedes-a tim, lëviz për parkën tim, me parkoma në një vend tjetër, merr makinën tënde ai kur ke për të vajtur. Çka e mora të thon? Hajde more më shpejt se kam avionin, do na me marrë me shkon në Zvicër. Hajde më shpejt. Përkthema me cak të lori këta nëse s'po e marr vesh fare. Duhet të iki në Zvicër, zonja. E ka me shumë shpejtësi, duhet iki. O, kot këta. Po i papari mos paftë me Klementina. Ju liberalizuan vizat këtyre edhe bam në Shqipëri, bam në Zvicër, bam në Elbasan, në kuj gjej në lekat ta njerë me. E, po që të duhet dhe kuj gjej në lekat ta për O, tinki vinki, kur i kena marrë na vizat, kur kena shëtit shlirë në për Europë, ti ke marrë leje me shku në Sarand. Asja, vetë moj Sarand, moj Delvin, dëgjova. Dëgjova, për këto ka të drejtë, se shtetasit e Kosovës kanë lëvizur në për Europë shumë më përpara nesh. Ashqore, ashqore njëre, ashqore. Po ti pse bënë kështu si kur thejnë ndonjë gjatë të zgjuara, për s'ke qëtu ati ta shqetë. Ai vërtetën, pra, vërtetën. E tri që qikmande, e shtu e ti qikmande, që me morët frimin të duja këtu. Ba, ba që me bënë. Hej, a ju Eduard me ma hek që atë kërë, atë pasha zotin të athira marimangën. Ti duke shi ke mua bet me merimangat, se vetë merimangat mund të të kuptojnë ty. O, dhori, e ka fjallën për karo atrecin. Karo ka me? Karo tret, tret! Po mirë me, ti mos merë karo atrecin, ti merë taksin, ose po dëshë të maru në përperket shpjeder në kufi. Në kufi merë në një autobus pasaj. Qa e mërë të thonë, po ti kure merë atë kikirezin me më që mu derin kurt në kukt, se nuk e merë me ma hek me ma që rrugën. Ma ke bloku rrugën njëri, do na me shku në Zvicër, do na me shku në Zvicër. Qarë më thame, aman me bëm dërman, po bëm me dërman se po mi ikën mendja, kash po thej! O, Dori, ke blokuar rrugën, ke blokuar rrugën. E di që kam blokuar e nuk ka peja, qatë do mbesha. Tja je budolla, t'ka unë bicikla. Qarë thot me? T'ka unë bicikleta. Si më ka unë bur bicikleta me? Ku më ka unë bur bicikleta me? Qalla fos me? Po në biciklet në kisha si vlat të vogë. E di unë ajdo ma ketë marat të kure lasha tjetë ta ketë tri ta ketë marat të bata nga kuaj. Bo, bo që am bata që pasi me. Po në biciklet kisha më sva mor me nga të kërë. E, qalla fos në ju me? Po ku kam biciklet unë me? A i tranua? Qarë thot qarë do me thënë trahëna? Mos je i të shmëndur. Jo, nga korë që ashtë gjagji. Apo vjen me ma hek që atë kera pasha uajnë ta gritha. Se me ku do të veshti? Ule që me thanë në Zvicër. Maj, bukur e Zvicra me këndë që me shumë ande mirë. Këshu si me të dygjuar, se u s'kam qenë në asë njëra, s'kam ndërmen të vete, më. Unë vetëm në Amerikë kam të kushërinjë, pas me ata s'flasë të atarojnë me i latë që janë tërë të qmetë dhëtë. Mi more mendë, mërë më tranove kretë. Së po di qëta Nuk be di, po jo, ma prishe disponimin, qëta është të pëdume, shkoj që ma prishe disponimin. Po vjetë në Zvicër me disponim të prishur, me. Po që të cohë me relaxohë një, na ku e lasha të 1000 lekë shenë, unë t'ja japë kësa, ik merë në 100 lekë a benzin t'ja idhim. Unë e me marë benzina? Po të cëjë mos marë shtja, po s'ke bidonkë. He, ti një me mëne nuk oke normal, unë e përshkoj që atele pe heki kjerin. Nëse ti nuk ma heki kjerin dhe bëmë vërma shpejt, unë e kome ta grida, mëre vesh apo jo. Allah të qoftë, asë të kuptova, asë dua të të kuptoj. Qishte kjo merima nga kënë? Po nuk e se ishte vajze pa kënë. Na tërprove, nuk e di, do me thënë. Të të them një sekret me Klementina. Edhe e bëmë vënë, unë e kam. E kam të djallit. E soli nga Gjermania. Po nga që me pëlqen shumë kjo qupka, sola edhe për përkën time, edhe bëmë vënë e djallit që t'ja zhej rrugën kësaj, dërsa të vi djallit që ta shikoj. O, Dori. Jam burë me e mandë, punoj, nuk jam... Po jo, jo, mos e duar të rëkis një kote, se i ka zënë rrugën tjetërës. Dë gjo, duhet t'ja hapësh, duhet t'ja hapësh rrugën pa tjetër. Maj, po unë për ty, edhe interin 3 plus edhe s'ma afares, po i apë ka me asaj rrugën. Për këtë burë mos të bëjë ka që këgjeme. Ta shik do t'ja... Të duket e mirë këpër qupën e djallit ti me, do të ambaj me, do të ambaj, dhe sa të vi djallit do të ambaj. Gotë shumë e mirë ishte fantastike, po djallin, ku shë di kur vjen, ku është djallin? Djallin Gjermani është. Për s'më ka thajnë kur do vi, s'ma ka ndarë. Po mirë. Po mirë, dhe ratër do të blokosht tjetërën ti?
Këte po të them të ashtë se më vajti mende në i vend tjetër. Po si kur t'ja liroj rrugën kësa jetë t'a zë njerë ty zbëhet, a? Shumë mire pas ke menduar, e? Mire ka menduar. Po liroj një rrugën asaj, pas taj më dërmuar. Ajë t'ja liroj njërë asaj e t'ja valojmë të dy një gjiro me bëmëve. Fut të kranë tu. Hajde. Publicitet!